Edhepse gjykata kushtetuese pezulloj votimi në kuvend, marveshja mes Shqipëris dhe Italis për e emigrandëve kanë gjallur interesin e medjave britanike. Qeveria e kreministri Rishi Sunak po përbalet me sfida pasi plani saj për të dërguar në Ruan dhe emigrandët që hy në mënyrë të palishme në Britani, u shfuqizua nga gjykata e lartë. Gazeta The Times ka dërguar një gazetar në lesh, ku ka par nga afer vendin ku parashikohet ngritja e qendrës pritëse të emigrandëve në portin e shëngjinit. Si gazetës britanike, Plani i qendrës përfshin 4 godina të rrethuara me perimetër sigurie. Pjesë e qendrës janë dhomat e intervistimit për oficerët italian të emigracionit, ku një zonë është dedikuar për Agjensin Europiane të Emigracionit Frontex, ndërkohë që media britanike thotë se kytë taj ekspozon pranin e bashkimit europian në këtë projekt. Marveshja mes dy vendeve, parashikon të ngritjen e strukturave pritse në shëngjin dhe atyret akomoduese në gjadër, me shpenzimet e palës italiane. Qeveria e Romës do të përbaloj gjdo shpenzim për të strehuarit si kostot e kujdesit shëndetsor, si dhe largimin e migrantëve nga Shqipria. Drafti ishte duke votuar në parlament, por hojgjë nga agenda pas pezullimit nga gjykata kushtetuese, e cila ka caktuar 18 janarin si datë për seancën e parë për shqyrtimin e kushtetu e shmëris së marveshjes.